Përshëndetje gjithëve, mirëservini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Shkurtimisht do shkojmë te titujt, më pas do kalojmë edhe te lajmet. Në kryetari i grupit parlamentar socialist Toni Gogu bën thirrje organeve të drejtësisë që të fillojnë hetim urgjent për deputeten e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi dhe lidhjet e saj me oligarkët rus. Sipas Gogut, është sënuar edhe siguria kombëtare. Lufta politike për bashkinë e Shkodrës është ndër më të fortat në një kohë kur drejtohet nga Bars Pahia i rithemelimit, por Sali Berisha deklaroi sot se ky qytet do të vazhdojë të mbetet bastion i djathtë. Ekzekutori biznesmenit Behar Sofia vazhdon të dëshmojë në GKK ku po tregon historikun e vrasjeve me pagesë. Kësaj here Ernei Shyti foli për porosinë e Bujar Lezhës për të vrarë një 34 vjeçar nga Kamza, nga dikush që ofroi 50.000 euro. Në 2 prill të vitit 1991, kur monizmi ishte në grahmat e fundit të tij, 4 të pafajshëm u vranë në Shkodër duke shënuar masakrën e 2 prillit. Dëshmitë dhe fotot e asaj kohe sjellin momente tronditëse të ekzekutimit të martirëve të demokracisë. Bullgarët votojnë sot për ligjvënësit që do i drejtojnë për vitet që vijnë. Në një kohë që këto janë zgjedhjet e pesta të përgjithshme në dy vitet e fundit, kryesorët në gar janë Bojko Borisov dhe Kiril Petkov, që do të luftojnë edhe për shumicën. Ngjarjet nga genocidi Çam e drejt tek varja në litare e poetit Avzinela do të shfaqen së shpejti në një film që po realizohet në bashkëpunim me disa aktorë hollywoodian. Producenti Fatmir Bardhoci zbuloi detajet në emisionin Në Kohë në Report Televizion.